Sot pritëm në selin ton ambasadorin e Francës. I dëshirua mirëseardhje. Ky ishte takimi jon I parë me ambasadorin, por jo me ambasadorët të tjerë të Francës. Ne me ambasadën e Francës kemi pasur si parti raporte të shkëlqyeshme në të kaluarën. E falenderova ambasadorin për angazhimin e shtetit të tij, që gjithmonë kur ka qenë e nevojshme për shtetin ton, ata kanë qenë pranë nesh, qoftë me zotin Badenter, kur Maqedonia u pavarësua, qoftë gjatë marrëveshjes së Ohrit, kur zoti Leotard dhe Leroy ishin faktor shumë kyç në përpilimin e marrëveshjes së Ohrit, dhe Franca si shtet gjithmonë ka qenë pranë nesh. Andaj unë kërkova që ne ta vazhdojmë bashkëpunimin edhe si shtet, por edhe si parti politike me këtë shtet, dhe sidomos në fazën e cila Maqedonia tash do futet në procesin e negociatave me BE-n për implementimin e vlerave dhe standardeve evropiane në vendin tonë. Mendojmë se një shtet I fuqishëm, një shtet me vlera të larta demokratike, kulturore, intelektuale, siç është Franca, për neve është një udhërrëfyes shumë I rëndësishëm në ecejakën tonë si shtet edhe si shoqëri. À l'issue d'une réunion de travail qu'on vient d'avoir et qui, je crois, a été extrêmement productive et riche en promesses, Pas një takimi, do me thonë, punë që ishte tejet I frytshëm dhe I mirë, pastaj edhe работен со станокот што беше многу плодороден и многу добар. Alternativa est un parti important qui est représentatif de la richesse démocratique de la Macédoine du Nord. Alternativa është një parti, do me thonë, shumë që begaton skenën politike të Maqedonisë së Veriut. Значи партијата Алтернатива е партија која што ја збогатува политичката сцена во Република Северна Македонија. Avec lequel il y a, je dirais, une tradition de coopération et d'amitié en ce qui concerne l'ambassade de France dans ce pays. Me të cilën ne në cilësi të ambasadës së Francës kemi kultivuar raporte të shkëlqyera. Значи ние во својство на амбасада на Франција сме воспоставили одлична соработка со оваа партија и имаме традиционални односи. Et j'ai à cœur d'inscrire mon action dans cette continuité. Dua do me thonë që të vazhdojmë me këtë vazhdimsi, me këtë kontinuitet, sakame значи да продолжиме со исти континуитет. Car je crois qu'il s'agisse de la situation interne ou de la situation dans la région notamment. Çfarë do qoftë që të jetë kjo, qoftë nëse bëhet fjalë, do me thonë për nivelin e brendshëm në vend apo për nivelin e jashtëm, значи било за внатрешната политичка сцена тука во Македонија, а може значи и за навън. Ce dialogue entre nous peut conduire à des échanges tout à fait substantiels. Dialogu mes nesh do të thotë mund të na shpjerdhë të gjërave të cilët janë shumë substanciale dhe të frytshme. Значи нашата соработка и нашата комуникација треба да биде плодородна и да донесе резултати. Je vous remercie.